Mërgjimtarët e vushtrisë si vjet do ta kenë pak më të lehtë të pajisen me dokumente. Në ambientet e komunës u hapën tre sportele të reja që do t'i shërbejnë vetëm ata. Që nga data 1 qershor deri në datën 30 shtator, do të punohet edhe gjatë pauzës, do të kemi pauzë, edhe do të punohet edhe të shtunave që nga ora 10 deri në orën 14. Në punë gjatë vikendit për ta parë si po shkon procesi, doli edhe i pari i vushtrisë, Ferit Idrizi. Që është pajisë puna? Mirë, pajisën, po shkojmë, urime. Si pas kryetarit vushtrias, kjo po bëhet me qëllim të evitimit të pritjeve për bashkat detarët. Për gjitha shërbimet që ka nevojë me kryen e administratën e komunës të vushtrisë, tu i përfshi edhe kadastrin, tash do të shikojmë edhe mundësinë e pagesave me ju ofru drejt për se drejt në drejtorinë e kadastrit që fizikisht është ndarë nga objekti i komunës. Ky tregon se për afërsisht 40% e familjeve vushtriase jetojnë në diasporë.